Petra Viza më shumë ti unë përqem me vodorë shumë në borë, më që në ushime tradicionale që janë, e sidomos ka qamonkë. Qka ju pëlqen mas shumë ti nga vendi jonë, ose nga traditat që i ka vendi jonë, që i kanë shqiptarët? Tani du mi ju të regu se kush prej shqiptarëve është rrugës për mu bo milioner? Kush? Kush? Mos ka zocanate se te e di që e den? Kush është rrugës për mu bo milioner? Shohë nuk manan qita emri Fal, miliardere! Se milionereve që është? Jemi të volë për miliarda, jo për miliona mo. Është rrugës, i vynë ashtë ata një 2-3 vjetë, po krejt media sot kanë thonë që është shumë rrugës të mirë, që shumë shpejt, maksimum për 2 vjetë bëhet miliardere. Ajo, Dua Lipa. Bravo, Lot. Pa, bre, bio, që në punë e ti, po, a i thua që lozit ato fjollë. E, mërë bujarë, o, po mirë ja ka po. Ne. Plasni. Në jetë plas, po përdua me kupë, se pja hupë pa autoritetin dë nikë. Pse pja hupë kjo autoritetin dë nikës? Se po dë nikë të ranë si me gjithë frajere në shku me to të e ato tërë përdure. Po lemërë të qafullë, po lemërë të qafullë. Po grunë në alo se ka qitë publikë. E shua të po në qitë publik ato dërë për dure. Po, ka dalë se... Ma kjo vetë ma bo një ftesën, o gjelos kjo vetë ma... Unë e me ndoni mu du me hime, anë. I kom unë arsujet e mija, pse unë e thiri këto me ardhë me mua atë. Ashtu të është me bo gjelos t'i kanë mrena. Jo, jo. Jo, jo, sështë, jo, jo, veç mëse keq kupta, se une nuk shkin mas parina, nuk him dorë për dore, mëse merë një ka seriosisht gjithë shka që atë të mirë doni. Po edhe me hiqe. Po që s'po him? Po që s'vi hiqe? Po hajt kërë me tro. Hajt e jeni për një qadush. Bujar, qka të pëqen mas shumë ti prej traditave tona? Ciao, ciao, tong tong. Tong tong. Legendës. Gat ka mërnu finjere, a. I gra policia, ma loshka, e mlerë, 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 atë. Hedi qështë dhe mi. Elektrogimi këtu. Qysh? Elektrogimi. Ha, elektrogimi. Elektrogimi. Donika jeti? Ja. Cila jeti? Mu ishë mja qëllu. Pa, ajtë shkrujnë në porë. Dë. Danika. Zdi që a thëmë. Me në dhe një. Djelza. Djelza. A kena moderatorin duka gjenë me emrin Djelza? Po. Kure ko emisionin ajo? Qitash, e ko qitash? Po, alas shumë mirë për din, prej urës një e ko. Elektrogimi, a për mënjë një muë. Po që shtë më të njojmë. Qka të pëlqen mas shumë ti pej traditave shqiptare? Pej traditave? Po. Veshja komtore, muzika, po. Muzika për plerike, futbolin pëlqen. A tradicional e kena na futbolin, po, a? Po, na kem një futbol kitjetër. Futbolin e kem tradicional, judo në kem tradicional me tradit. Kejton aty në këto? Peja ty në i mojnë me anë ata tërstena që kanë lujt, edhe Shaban Zejdiju ata në Macedonia, ata shqiptarë, të kënë të disë të atëpërë. Kohën në ishë Jugoslavisë. Ty i ben i mojnë me në këta. Na i mojnë me në se na jem pak me mbush ma balurë. Gjenerota ju në i mojnë me në këta. Gjenerota jam e i mojnë me në. Falim diri shumë për telefonatë në të gjojme. Ciao. Tradit. Alo? Po, hajde. Kuret purit 30 metra për para grusë edhe. A që ajo të përqenë ma të shumë dhe? Jo, po boj, hajgore. Është tradit e keqe. Pëmojnë, dikosh hala. Tradit që janë pëlqenë shumë, tradit që në venë që kanë kojshi madh vjetër, ku kur të vjenë në musafir, e shkojnë tani edhe kojshit të musafiri, edhe shkojnë të kojshia se i ka orë një musafir. Oke. Okay. Më do këtë tradit e mirë është, ja, se ka zënë... Ho që po e respektojnë atë musafirë? Po e respektojnë. Për shembull, në qytet është e kundërta. Nëse të vjen një mosafir motor, kojshia dyqysh nihen keq, pse merr kojshia tash atë? Po, sakt. Faktikisht do të na mirë me majta tradicë, jo me gjithçysh me pasa privatësinë familjare. Po, po. Okej. Faleminderit shumë për telefonat. Çka të pëlqen i lirë prej traditave shqiptare ty? Me tradita më shumë ti un pëlqen me vodor shumë në borë. Me muzikë. Oh, sa mirë një barë të madhe, njerës shumë, me familja, sa lezet, e di. Ma mirë se me në restorane.
Jo, jo, diçka më pëlqen më shumë në borë kështu kom qenë. Muzikë të mirë, pa muzikë të mëj, edhe... A, për muzikë veç mirë donin? Edhe për, për o borë, që shëtë jo në ka qenë jo me, me thirë, për shemë dy veta për i shpisë, për ka nërë kri shpia, se o borë aty është... E vëlla, aty se di. Edhe kom qenë me hongërë, duke në cilë për si këtë në herë që kina hongërë, jo në për të avodina... O, që sa se këmë bërë të uqë anë tjerë. O, dojnë mi vë da e ku. Shumë e kësha këtë i qatë sen. Edhone, edhone. Ani mundemi na idet me provu, që qitu a ullet avodina deri poshtë. Që kjo, e bojnë a këto hajna bokë, për një emision. Dhe në gjysë. A dhe në gjysë, nuk shkën kej dhe i poshtë. A jo, pras, pa baj kam, falj, se thash dhe i poshtë me shku. A shkon? A pëshe pëse po, o më mirë donë, more. Po, nuk shkën, more, oj, oti. Ilir, falim derit shumë për telefonatën, për qafim. Jo për shumë dhe. Edhe një ti shumë, shumë falim derit. Ciao, ciao. Tradita, unë bëgjën ushime tradicionale që janë, e sidomos kaçamonki. Kush jete? Unë e kush jam? Po. Qlirimtare. Qlirimtare, sot ko mongër kaçamank? Qa është kaçamonki? Sot kina posë në punë, nga ka që i doa da... A je të buaj gore? A është të buaj gore? A i ka kalzu dikush? Ja, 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 ju... Ja, ja, ju... Sërëse se kamarak, sërëse se kamarak, ka qamak. Une, edhe une gjithë të dile e kom pjesë të rjezës. Do me thonë, së po mu me besu qush nga sot kina folë për ka qamak të në ditën, edhe ti po thirë pëthu që të sen, edhe sot kuzhinjerja jonë, doa da, u që edhe nga ka bu ka qamak për më njës. Papa, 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 djoll, nuk di, nuk di, s'kom fjoll. E, si do Bravo! Shok të kom prej sotit, e pas këm shien shumë gjajshme. Faleminderit shumë, ju përshëndesim. Edhe ne të përshëndesim, ciao, ciao. A mos më thuaj kur njëc ke provu kaçamak. Jam të të ikshu do fotot kaçamakut, po ç'është keni hungur kur? Kanë të shiktore. Po. Si pyeti ke për kaçamak? Jo, jo, s'ke për kaçamak. Ke pyetja për tradita shqiptare që atë pëlqen. Deshin. Kush? Veshja, veshja. Veshja, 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 super, falim dhe shumë, përshëndesim. Ciao, tong, tong, shkojmë. Tjetra telefonat, alo përshëndetje. Pepresim telefonatën e fundit, so i përket kësoj pjese për me vazhdu me muzikë, publicitata dhe lojme. Alo! Përshëndetje, Donik. O, përshëndetje, shoku jonë. Përshëndetje. Ajde, përshëndetje për Mirdoni, mas me lejë grupë, on të është që shkoj. Qa? Kështë shkoj, Mirdone? Jo, më qëfar shkoj, ja. Jo, kështu i këshirë fotografi të kaçamakut. Jo, më se të nështë rrëpë me nërë unje. Apo e dinti qka është ajo? Si si jo, mëre, shumë dhe. Dhe shumë. Ani me vëmë po një kalamuj. Parë shasë po i pëlqeke, Donikës? E, më ponën me mirë të minë, se me tje kalamoj. O, mos fëllë për rëshim se... Moni se lë shumë krejt që t'ashtë. Mo më këpër... Vesë largo për rëshim. Më ndeshtë me fëllë për diska tjetër që se përmeni kënkush të jeftar që nga ka njuft të thuja se bota e të mësfollën për rëdhët për një tradit që e kemë pas shumë mirë, për njerë është ta që e ka njës me vëbek pas në uzbek. Besa. Besa. Besa shqiptare. Po, besa shqiptare. Është shumë e vërtet, ja, sot kërkush edhe nëse të tëtë, ja be unë të kazoj ty, mas pari kërkush nuk tëtë për të epi besën, po edhe nëse të tëtë nuk është që e mbanë mo, nuk është mo koha një, të fajtona me ty, shumë i. Mjerisht nuk për mojnë që me të në ka njoftë bota si besë shqiptare, që e mburë me të. E vërtet shumë mirë se ka qenë pjesë shumë e rëndësishme e zhvillimit të shtetit shqiptar edhe shqiptarëve në përgjithësi. Faleminderit shok, shëndetet mira. Pas ditët kanë shumë gjithë të mirë. Ciao ciao. Okej, po vazhdojmë me disa komente. Po thot Miloti është mundu, Miloti me nxjerr pi situatë dëgjysh. Tradita e cila më pëlqen shumë tek ne është përshëndetja për zdytje, a je mirë çeti?